Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve. Në studio tani jam me kolegun Edvin Peçe. Mirëmbrëma Edvin. Mirëmbrëma Ola, mirëmbrëma shikues nderuar, së bashku me kolegen Ola Bruko do ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës fillimisht. Regjizori Edmond Budina ka shpërthyer në akuzë ndaj kryeministrit Rama, i cili publikoi rezultatin e testit të tij për Covid-19. Budina paralajmëron padinë ndaj kryeministrit për shkelje të privatësisë dhe dinjitetit, ndërsa u shpreh i vendosur se tamponin e dytë nuk do ta kryejnë në Shqipëri pasi i druhet manipulimit të rezultateve. News 24 zbulon skandalin. Gjyqtarja Enerieta Shehaj është ndër kandidatet për antare në gjykatën e lartë, ndërkohë që në dosjen e saj është arkivuar një akuzë për ushtrim ndikimi të paligjshëm, të cilën gjyqtarja e ka fshehur. Çështja është mbyllur në disa shkallë dhe aktualisht ndodhet në gjykatën ku ajo aspiron të jetë antare. Arrestohet autori dyshuar për vrasjen e dy fisht në Laç. I riu ishte i plagosur dhe mjekohej ilegalisht në një klinik në Tiranë. Pranga edhe për dy mjek të cilëve ju ishte premtuar një shumë e madhe parash, ndërsa në kërkim janë 3 bashkëpunëtorët në vrasje. Shënohet viktima e 46 nga Covid-19 në Shqipëri, një 65 vjeçar nga Tirana ka ndërruar jetë me gjithë përpjekjen e mjekëve. Ndërkohë në 24 orët e fundit janë regjistruar 52 raste të reja me të infektuar me koronavirus. Ministria e Shëndetësisë u bën thirrje bizneseve dhe qytetarëve të respektojnë masat. Në seancën e Parlamentit Evropian për Shqipërinë, eurodeputetët ishin të ashpër me qeverinë shqiptare, të cilën e kritikuan për sjellje të butë me trafikantët dhe të ashpër me gazetarët. Ata kërkuan hetime për akuzat e vjedhjes së zgjedhjeve. Shefja e ONM-s theksoi se për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian ka më shumë se 15 kushte zyrtare. Në një intervistë për News 24, ish-ministri i Drejtësisë Enkelida Libea i thotë se drejtësia e re është një bast i humbur, duke qenë se nuk e ka justifikuar as pak besimin që shqiptarët patën tek ky institucion për të hetuar krimin apo skandalet. Sipas tij, dosjet 184 dhe 339 janë dëshmi e gjallë se si drejtësia e re nuk ka vepruar. Kryedemokrati Basha ishte në fshatjen në Zall Bastar të Tiranës, ku dëgjoi nga afër shqetësimet e fermerëve dhe premtoi mbështetje financiare për bujqësinë në masën e vendeve fqinje. Nëse 300 persona grupohen dhe bëjnë kërkesë për të njohur si pakicë kombëtare, mund të marrin këtë status. Kundër projektit të qeverisë ka dalë Instituti i Historisë dhe Avokati i Popullit, që e cilësojnë antikombëtar. Shoqatat e transportit publik janë të ndara sa i përket zbatimit të vendimit për rifillimin e punës. Punonjësit e transportit qytetas në Tiranë paralajmërojnë sërish protestë, ndërsa transporti ndërqytetas nesër fillon punë. Një javë pas ndarjes nga jeta në moshën 71 vjeçare të Mojkom Zeqos, i biri rrëfen pengje dhe bisedat e fundit me të, duke ndarë me publikun edhe ngjarje të rënda. Do të vijojmë tani më gjerësisht. Regjizori Edmond Budina ka shpërthyer në akuza ndaj kryeministrit Rama, i cili publikoi rezultatin e testit të tij për Covid-19. Budina paralajmëron padinë ndaj kryeministrit për shkelje të privatësisë dhe dinjitetit, ndërsa u shpreh i vendosur se tamponin e dytë nuk do ta kryejë në Shqipëri pasi i druhet manipulimit të rezultateve. Ka shpërthyer me akuza ndaj kryeministrit Edi Rama regjizori Edmond Budina pas publikimit të rezultatit të testit të koronavirusit nga ISHP. Në një lidhje përmes Skype në News 24, jo pak i revoltuar, Budina tha se shefi i qeverisë shkeli privatësinë dhe dinjitetin e familjes së tij. Kërkova të mos bëhet publik emri im. Kjo më duket e çuditshme, e pabesueshme se si mund të ndodhi në një vend, për më tepër nga një personalitet siç është kryeministri i vendit, i cili i pari duhet jetë që të ruaj privatësinë, të ruaj ai që gjas me një keqardhje të shtirur hipokrite, më vjen keq për vëllezërit, duhet të shërohen sa më shpejt etj. Në fakt ishte e dukshme që ishte krejtësisht e kundërt. Ai donte të nxirrte lajmin për të thënë të tjerët, shiko, mos shkoni në protestat ku janë këta, sepse janë të infektuar, kujdes se do të infektoheni të gjithë. Duhet të mësojmë që pushtetarët tanë nuk janë padronët e jetëve tona, nuk janë njerëzit që mund të bëjnë si të duan me jetët tona, që na i nxjerrin emrat, na shërojnë, na smurin si do doj qefi atyre. Të merresh në përkëmbë nga kryeministri, i cili të përmend emrin 2-3 herë, domethënë një herë të thotë që mor njeriu i mirë riurt, të thotë mor aktor i dorës së dytë riurt, pastaj thotë më vjen keq morti njeriu që i infektuar me koronavirus. Domethënë të gjitha këto të bëjnë të mendosh, ti thua, "Ore zotëri,
Unë vërtet mund të jem një aktor i dorës së dytë, i dorës së tretë, por unë jam një qytetar, mërë zotri. Jam një qytetar që duhet të respektohem. Dhe veç kësaj, duhet i them kryeministrit, nëse zoti kryeministër ka në një çmim të barabartë me Picasson, me që është edhe piktor. Unë personalisht kam çmim të barabartë me Federico Fellinin, me Bernardo Bertolucin, me Tornatoren. Dhe ky njeri vjen edhe të merr në përkëmbë. Ky është turpi i madh i këtij vendi që na udhëheqin ca njerëz, na drejtojnë ca njerëz që janë të pacip, të paskrupullt, merr në përgojë njerëzit si ti doj qefi, mund të jetë kryeministër, por nuk është padron as i Shqipërisë, as i Joni. Ne nuk jemi sklevrit e tij, ne nuk jemi obortarët e tij. Të ati dhe të kujdo tjetër që mendon se mund të sillet me dignitetet njerëzore ashtu si i do qefi. Teksa nuk i fsheu dyshimet për manipulime e rezultatet e testit, regjizori e kishte ndarmendjen se tamponin e dytë nuk do ta bënte në Shqipëri, pasi i druhej infektimit real me Covid. Unë nuk do të kërkoj të bëj absolutisht asnjë lloj tamponi, nuk do të doja të bëja një tampon të dytë, me dyshimin që ata për të nxjerrë në fundit qoftë edhe inatin e tyre ose për të dalë tyrja, ku e di unë që s'mund të më futin edhe një infektim. Unë tamponin do ta bëj, por do ta bëj jashtë Shqipërisë. Ai pranon mundësinë se mund të jetë një infektuar asimptomatik, por dyshimet shtohen nga fakti se në të gjithë familjen Budina kanë rezultuar pozitiv, vetëm ai dhe i vllai Roberti. Kam qenë shumë mirë, jam shumë mirë shqyr Zotit edhe shpresoj të jem kështu. Me këtë nuk dua të them që nuk jam i infektuar, se mund të jem edhe pa simptoma dhe të jem bartës i virusit. Edhe Roberti është pa asnjë shenjë. Edhe asnjë nga familjet tuaja. Asnjë nga familja tonë nuk është me Covid-19. As vllai tjetër, as fëmijët e Robertit, as gruaja e Robertit. Nuk insistova unë të testohesha, insistoi Instituti i Shëndetit Publik që unë të testohesha, sepse në familjen tonë patëm një fatkeqësi ku na vdiq halla dhe ne i shërbyem në momentet e fundit të hallës. Edhe vllajin tim të mesëm, Gjergjin, ishin me temperaturë ato ditë dhe insistuan ata që të bënin të themi kështu testin. Ju bën testet edhe dolën të gjithë negativ. Në momentin që morën vesh që unë isha vllai, unë dhe Roberti ishim vëllezërit e Gjergjit, nga Instituti i Shëndetit Publik, unë insistua me këmbëngulje që ne të bënim testimin. Halla time ka vdekur që në 5 qershor, do më thënë sot jemi 23 qershor, unë në qoftë se do t'isha me Covid-19 duhet isha bërë copë. Edmond Budina tha se asnjë nga anëtarët e Aleancës për mbrojtjen e teatrit nuk e ka bërë tamponin deri më sot pasi nuk kanë shfaqur shqetësime, ndërsa vijon mbledhja e firmave nëpër qytete duke kërkuar që teatri kombëtar të ndërtohet origjinal në vendin që ishte. Firmat e mbledhura, edhe pse nuk kanë fuqi ligjore, do t'i dërgojnë në Europë pasi teatri është tashmë një çështje demokracisë. Shënohet viktima e 46 nga Covid-19 në Shqipëri. Rasti është konfirmuar nga Ministria e Shëndetësisë, e cila deklaroi se një 65 vjeçar nga Tirana ka humbur jetën me gjithë përpjekjen e mjekëve. Për më shumë informacion do të kem tani komunikim me gazetarin Erion Skëndaj nga qendra spitalore Nën Tereza. Erion, përshëndetje, mirëmbrëma. Edvin, mirëmbrëma, në fakt rasti pacienti nga Tirana 65 vjeçari ka ndruar jetë në orën 5 të mëngjesit, ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë e ka bërë publik lajmin me 12 orë vonesë. Gjithsesi, personi që ka ndruar jetë ka qëndruar gjatë në terapi intensive dhe nuk ja ka dalë dot që të mbijetojë, ndërsa mësohet se ka patur dhe 2 smundje bashkëqëruese. Ndërkohë, në spitalin infektiv, aktualisht janë 81 persona të shtruar, një më pak se dje, dhe aq sa që ishte piku i pandemisë në valën e parë në datën 2 prill të këtij viti, pra 81 raste të shtruara. Në terapin intensive tani më janë 10 persona, nuk ka informacion nëse ka të intubuar apo jo, por pothuajse të gjithë të shtruarit në infektiv trajtohen me oksigjenoterapi sipas gradës së dëmtimit të mushkërisë nga koronavirusi. Aktualisht që flasim nuk ka, le të themi, urgjenca mjekësore. E kam fjalën për pjesën e dytë të ditës, pra gjatë pas ditës nuk ka patur asnjë urgjencë mjekësore. Ndërkohë që fundjava ka qenë me një bum urgjencash 42 të tilla, çka çoi edhe në rritjen të dukshme të numrit të personave të shtruar. Sot gjatë gjithë ditës është punuar në spitalin e pritshëm COVID-3
që është ish kirurgjia, godinë e mbyllur për të paktën 4-5 muajsh dhe ishte destinuar që madje edhe të shëmbej, sepse është një objekt i vjetër dhe shërbimet e kirurgjisë së mjekësisë së brendshme janë dërguar tek ambientet e reja të godinës së re, që është edhe urgjenca qendrore në katin e 4 dhe të 5. Ministria e Shëndetësisë ka mbi një muaj që punon dhe ka shtrirë oksigjenoterapinë në më shumë se 100 shtretër dhe është kjo godinë që shikoni në ekran që me shumë gjas nëse vazhdohet me këtë ritëm, pra nëse kalon numri 120 shtretër, pjesa tjetër e pacientëve do të transferohen tek kirurgjia e vjetër, pra tek spitali COVID-3. Por deri atëherë janë akoma rreth 39 vende bosh në spitalin infektiv, nisur nga fakti se në fillim të pandemisë u tha që janë 120 shtretër në total në të gjithë infektivin. Por ajo që është më shqetësuese dhe që mbetet e tillë, vatrat ose rastet që zbulohen brenda QSUT-s. Ne kemi informacion bindës se këtu ka patur disa raste të referuara në këto 3-4 ditë të fundit, qoftë në personel mjekësor apo pacient, por ka një javë që Ministria e Shëndetësisë nuk i specifikon rastet kur ka të infektuar brenda spitaleve dhe në veçanti ka të infektuar brenda rrallëve të mjekëve apo infermierëve. Pra ka një javë që Ministria e Shëndetësisë ka stopuar informacionin sa i përket këtij fakti. Edhe diçka të fundit, vihet re të paktën në muajin e fundit një rritje e dukshme e numrit të personave aktiv që raporton Ministria e Shëndetësisë. Kështu në datën në datën 21 maj kishim 167 persona aktiv. Sot kemi 5 herë më shumë, 807 persona aktiv. E qartë, mirë, të falenderoj Erion për raportimin dhe për informacionet më të fundit që përcolle. Faleminderit juve. Skandalet në sistemin e drejtësisë duket se nuk kanë të sosur as ndërkohë që duket sikur reforma po vepron. News 24 ka zbuluar sërish një prej tyre. Gjyqtarja e Gjykatës Administrative Henrieta Shehaj është një ndër kandidatet për antare në gjykatën e lartë, ndërkohë që në dosjen e saj është arkivuar një akuzë për ushtrim ndikimi të paligjshëm, të cilën gjyqtarja ka fshehur. Çështja është mbyllur në disa shkallë dhe aktualisht ndodhet në gjykatën ku ajo aspiron të jetë antare. Emri Henrieta Shehaj Deraj renditet në listën e 12 gjyqtarëve që kandidojnë për një vend në gjykatën e lartë në profilin administrativ. Por ndërsa gjyqtarja synon të ngjitet në institucionin më të lartë të drejtësisë në vend, News 24 mëson se ajo ka qenë kallëzuar në prokurori për veprën ushtrimi ndikime të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. Megjithatë, gjyqtarja ja doli të mbyllte hesapet me drejtsinë dhe sot po synon një karrige në gjykatën supreme. Referuar dokumentave, ndaj Shehajt paraqiti kallëzim avokati Det Guri. Mbrojtësi ligjor pretendonte se ishte ndaluar padrejtësisht nga prokurori Erion Shehaj, që është bashkëshorti i gjyqtares administrative. Për këtë shkak ai kishte kallëzuar prokurorin, por çështja ishte pushuar nga institucioni i akuzës së Kurbinit. Në këto kushte, shpjegon Guri në kallëzim, vendosi të drejtohej gjykatës së Kurbinit, prej nga kërkonte hetim për prokurorin. Por ndërsa priste drejtësi, ai thotë se gjeti gjyqtaren Shehaj në një kafe me gjyqtaren e çështjes së tij. Në datën 18/12/2016 rreth orës 09 në ambientet e një bar lokali në afërsi të ish stadiumit Qemal Stafa, shtetësja Henrieta Shehaj Deraj, që është dhe bashkëshortja e Erion Shehajt, shtetësi ndaj të cilit kanë bërë kallëzim penal, ishte ulur së bashku në të njëjtën tavolinë dhe po konsumonin pije e duhan, vetëm në shoqërinë e njëra tjetrës me gjyqtaren që po gjykon çështjen time. Në dokumentin e firmosur nga avokati Guri, thuhet se Henrieta Shehaj Deraj, në këtë veprim dhe me veprimet të tjera që duhet të jetojë organi prokurorisë, ka konsumuar elementet e veprës penale, ushtrimi ndikime të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. Pasi takimi e biseda me gjyqtaren e çështjes, vetëm pak ditë para seancës së radhës në të cilën do të shpallej vendimi, ku palë është bashkëshorti i saj, nuk mund të përbëjë një rastësi, por është bërë për të ushtruar ndikim tek gjyqtarja. Nëse gjyqtarja çështjes do të kishte patur ndonjë njohje me shtetasen Henrieta Shehaj Deraj, do ta kishte bërë të njohur këtë fakt, ose do të kishte dhënë tërheqje nga gjykimi i çështjes.
Po kështu nëse ky takim nuk do të ishte bërë me qëllimin për të ushtruar ndikim të paligjshëm ndaj gjyqtares së çështjes, nuk do të kishte arsye pse këto dy shtetëse kur konstatuan praninë time në ambientet e lokalit, kanë ndenjur dhe pak minuta të ulura në tavolinën ku ishin dhe më pas janë larguar nga dyert të ndryshme të lokalit. Pretendimet e tij u rrëzuan nga prokuroria e Durrësit, e cila vendosi mosfillimin e procedimit. Avokati Guri ankimoi vendimin dhe gjykata vendosi ta kthejë çështjen për rihetim, por përballja me drejtsinë e Henrieta Shehajt u mbyll kur apeli vendosi të firmos në favor të saj. Aktualisht çështja ndodhet në gjykatën e lartë, pasi avokati Guri vendosi të paraqesë rekurs. Arrestohet autori dyshuar për vrasjen e dy fisht në Laç, i riu ishte i plagosur dhe mjekoi ilegalisht në një klinik në Tiranë. Pranga edhe për dy mjek të cilëve ju ishte premtuar një shumë e madhe parash, ndërkohë që në kërkim janë 3 bashkëpunëtorët në krim. Qëndroi 3 javë i plagosur dhe i fshehur pasi ekzekutoi me breshëri Kallashnikovi në hollin e një hoteli Paulin Gjergjin dhe Bujar Likën, por nevoja për ndihmë mjekësore detyroi 30 vjeçarin Eduard Lamaj të shkojë në një klinikë private në Tiranë. Ajo që bën dy mjekët e klinikës private ishte një shkelje e etikës dhe ligjit. Pa njoftuar policinë se një person i plagosur me armë zjarri po kërkonte ndihmë, ata vendosën ta operojnë për t'i hequr plumbin që i kishte mbetur në këmbë. Në këmbim të heshtjes mjekëve Viktor Marku dhe Besim Lama, njëri ortoped në Lezhë dhe tjetri kirurg që punonte në Spitalin Ushtarak, ju premtua një shumë e maj me parash. Prania e të plagosurit në klinik tërhoqi vëmendjen e mjekëve të tjerë dhe historia doli nga muret e spitalit. Me të marrë informacionin nga agjentët e vet, mbrëmjen e SH-s Policia e Tiranës dhe e Lezhës vuri në pranga 30 vjeçarin Eduard Lamaj, si autorin kryesor të vrasjes dhe shpalli në kërkim 3 bashkëpunëtorët e tij. 30 vjeçari Eduard Lamaj, sipas policisë, është autori kryesor i ekzekutimit të Bujar Likës dhe Paulin Gjergjit. Agjentë të krimit të policisë të Tiranës kanë marrë informacion se në një klinik private në zonën e qytetit Studenti mjekoi ilegalisht një person i plagosur me armë zjarri. Këto dyshime janë koordinuar edhe me drejtorinë e policisë vendore e Lezhë e më pas është finalizuar operacioni që çoi në arrestimin e tij. Para uniformave blu i arrestuari ka pranuar autorsinë e vrasjes, por ka thënë se nuk ishte shkuar në hotel për të vrarë njeri. Ai tha se qëllimi i tij ishte të shkatronte hotelin pasi pronari kishte një borxh të pashlyer. Këto pretendime janë të dyshimta për hetuesit, pasi pamjet filmike dhe provat e grumbulluara flasin për vrasje me paramendim. Prej mbrëmjes së 30 majit kur ndodhi vrasja në hollin e hotelit në Laç, policia ka mbajtur në nënvëzhgim zonën përreth duke besuar se autorët janë vendas. Ishin lëvizjet e dyshimta të familjarëve të 30 vjeçarit Eduard Lamaj, që e truan policin pikërisht në të njëjtën klinik ku po kurohej një i plagosur, që kishte dhënë identitet të rem, i cili rezultoi se ishte autori i krimit. Së bashku me 30 vjeçarin u vu në pranga edhe 2 mjekët, që akuzohen për moskallëzim dhe veprime që pengojnë zbardhjen e së vërtetës. Arrestimi i 30 vjeçarit duket se do të heqë nga akuza 21 vjeçarin Kreshnik Tusha nga Laçi, i cili gjithashtu u plagos ditën e vrasjes, por ka deklaruar në polici se u plagos në derë të shtëpisë nga një makinë lëvizje. Këto zhvillime orientojnë policinë drejt qartësimit të skemës. Autorët qelluan Tushën duke menduar se ai kishte dalë për t'i penguar në arratisjen e tyre. Në seancën e Parlamentit Evropian për Shqipërinë, eurodeputetët ishin të ashpër me qeverinë shqiptare, të cilën e kritikuan për sjellje të butë me trafikantët dhe të ashpër me gazetarët. Ata kërkuan hetime për akuzat e vjedhjes së zgjedhjeve dhe për dhunën mbi protestuesit pas shëmbjes së teatrit kombëtar. Shefja e OMN-s, Kalavera, theksoi se për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian ka më shumë se 15 kushte zyrtare. Qeveria shqiptare merr kritika të forta në seancën e posaçme dëgjimore të Komisionit të Parlamentit Evropian të mbledhur për situatën në Shqipëri. Eurodeputeti Michael Galler ishte i ashpër në qëndrimin e tij dhe vuri në dukje se nga Shqipëria nuk ka asnjë informacion se çfarë po bëhet me dosjet e shitblerjes së votave, dosje 184 dhe 339. There are some famous cases in this regard, such as file 184 that is. Nuk po listoj të 15 kushtet, por po ndalem tek njëri prej tyre, tek ai që ka të bëjë me blerjen e votës dhe me manipulimin e votës. Ka 2 çështje, dosja 184 në Dibër dhe dosja 339 në Shijak. Ato po hetohen prej 3 vjetësh, por nuk kemi akuza nga prokuroria
por vetëm lajme se po pengohet drejtësia. Kjo edhe mbasi zyrtar nga shtetet anëtare kanë apeluar që në këto raste të ketë hetime përballje me gjykatën. A mendoni se do të kemi zhbllokim të këtyre dy rasteve kur të prezantoni kuadrin negociator? A ju keni bërë të qartë këtë kush qeverisë, shoqërisë civile dhe publikut shqiptar? Reporteri për Shqipërinë David Lega ripërsëriti kërkesën që Shqipëria të plotësoj 15 kushtet për çeljen e negociatave, ndërsa apeloi që lidershipi shqiptar të jetë më i ashpër me tregtarët e drogës sesa me gazetarët. Lufta ndaj drogës në Shqipëri duhet të vazhdojë të jetë edhe më e fortë. Është një mënyrë me anë të së cilës Shqipëria mund të sigurojë rrugën e saj drejt BE-s. Lidershipi shqiptar tenton të jetë i ashpër me gazetarët dhe i butë me tregtarët e drogës. Raportuesja për Shqipërinë Isabel Santos në fjalën e saj theksoi se palët duhet të dialogojnë me njëra tjetrën dhe se duhet të bëhet më shumë për të luftuar krimin dhe korrupsionin, kurse kryetari i Parlamentit të Jashtëm në Parlamentin Evropian David McAllister tha se prishja e teatrit kombëtar u kritikua si shkatërimi i trashëgimisë europiane. Një pjesë e mirë e jona këtu në Komisionin për Marrëdhëniet me Jashtë u shqetësuan nga metoda e përdorur në prishjen e teatrit kombëtar më 17 maj. Kjo u kritikua si shkatërimi i trashëgimisë europiane, duke i dhënë një goditje tjetër dialogut dhe kompromisit mes palëve. Kryetarja e operacionit ndërkombëtar të monitorimit, Genoveva Ruiz Calavera, apeloi që reforma zgjedhore të vazhdojë e po ashtu edhe ajo në drejtësi. As Angelina said, let me focus on the region that has been stricken by the COVID crisis as well. Shqipëria duhet të avancojë edhe më tej në dialogun për të vjuar përpara me reformën zgjedhore. Ajo që shpreh delegacioni ynë në Tiranë është ajo që ne duam. Presim që të diskutojmë në Këshill për sa i përket këtyre pikave që Shqipëria duhet të përmbush. Për çështjen e reformës në drejtësi duam të shikojmë një staf shumë ngjyrësh. Kushtet janë shumë të rëndësishme që të plotësohen. All the aspects that have been identified in the March conclusions, there are 15 in particular. Të 15 kushtet janë shumë të rëndësishme për përparimin e Shqipërisë, por unë mendoj se ne duhet i diferencojmë ato. Nuk janë 15 kushte për të hapur raundin e parë të bisedimeve. Ka kushte që janë shumë të rëndësishme përpara hapjes së bisedimeve dhe kushte të tjera që duhet të plotësohen në përparimin e Shqipërisë drejt Europës. Të gjitha këto kushte do të reflektohen në procesin e bisedimeve në konferencën ndërqeveritare dhe që do të diskutohen me antarët e Bashkimit Evropian në Këshill. Parlamenti Evropian i kërkoi Shqipërisë disa ditë më parë përmbushjen e 15 kushteve përpara konferencës së parë ndërqeveritare. Parlamenti Evropian e votoi këtë rezolut me 532 vota pro, 70 vota kundër dhe 63 abstenim. Kryeministri Edi Rama ka publikuar në Facebook deklaratën e drejtoreshës për Ballkanin Perëndimor në drejtorinë e politikave të zgjerimit në Komisionin Evropian Genoveva Ruiz Calavera, e cila deklaroi se nuk ka 15 kushte për të hapur bisedimet ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Rama i drejtohet opozitës duke theksuar se nuk ka 15 kushte dhe kush e përsërit ka thjesht qëllimin politik të luftës qorre me qeverinë. Për të gjithë ata që e këndojnë apo e përsërisin pasi e dëgjojnë këngën e 15 kushteve për nisjen zyrtare të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, nuk ka 15 kushte dhe kush e përsërit atë këngë ka thjesht qëllimin politik të luftës qorre me qeverinë. Zonja Calavera flet në emër të Komisionit Evropian, shkruan Rama. Në një intervistë për News 24, ish ministri i drejtësisë Enkeli Dalibea i thotë se drejtësia e re është një bast i humbur, duke qenë se nuk e ka justifikuar as pak besimin që shqiptarët patën tek ky institucion për të hetuar krimin apo skandalet. Sipas tij, dosjet 184 e 339 janë dëshmi e gjallë se si drejtësia e re nuk ka vepruar. Qeveria shqiptare mori kritika të forta këtë të hënë nga Komisioni i Jashtëm i Parlamentit Evropian. Më jashpër në qëndrimin e tij ishte eurodeputeti Michael Galler, i cili vuri në dukje se nuk ka informacion nga Shqipëria lidhur me 2 dosjet e shitblerjes së votave, përkatësisht për dosje 184 të Dibrës dhe 339 të Durrësit, çështje të denoncuar edhe nga Partia Demokratike. Ish ministri i drejtësisë Enkeli Dalibeaj thotë se SPAK është një bast i humbur sa i përket pritshmërive që kishin shqiptarët. Sipas tij, 2 dosjet e famshme nuk janë hetuar. Njëra u dërgua në Dibër, ku atje ka humbur, ndërsa tjetra është lënë në hije. Dosjes 339 fraksion 1, ajo që kishte të bënte me vjedhjen e votave nëpërmjet bandave të Niçe, Avdylla në Shijak,
Nuk dihet se ç'është bërë me të. Asnjë njoftim, zero njoftim nga SPAK-u. Për dosje 184 ato të Dibrës, fillimisht e kishin krimet e rënda. Mas atij momenti u degdis në Dibër për shkak të mos kompetencës. Me krijimin e SPAK-ut, mbani mend në dhjetor të vitit kaluar, me të drejtën që ligji jep, kjo kompetencë i takon SPAK-ut. SPAK-u me një vendim totalisht të parsyetueshëm dhe jo racional. Përsëri kanë shpallur mos kompetencën dhe kanë degdisur përsëri në Dibër. Në Dibër ka humbur. Janë dy çështje kryesore, të cilat do testonin drejtsinë e re, do të krijonin politikën e re, do të tregonin qartë që drejtësia është e pavarur nga politika dhe do të ndëshkonte politikën. Peshqit e mëdhenj, aq shumë të anatemuar, duhet të binin në rrjetën e SPAK-ut. Sipas Alibejait, dosjet 184 dhe 339 nuk janë çështjet e vetme që pritej të hetoheshin, por janë edhe një sër kallëzimesh të tjera që Partia Demokratike ka bërë në prokurorinë e posaçme e që lidhen me koncesione e tendera të qeverisë. Mbani mend çështjen e tërmetit Thomanës, kemi depozituar edhe një kallëzim penal në SPAK për fatkeqësinë dhe për vdekjen që shkaktoi dora e njeriut, jo e Perëndis në fakt. Teatri Kombëtar ka çuar aleanca për mbrojtjen disa kallëzime, kemi çuar edhe ne. Tenderi i ushqimeve të Ministrisë të Mbrojtjes, tenderat sekret të Ministrisë Shëndetësisë, inceneratorët, hetimi i fundit i Eko Tiranës, shoqërisë për pastrimin e vendit, e bashkisë, e lidhur me një shoqëri italiane, e lidhur ajo me ndragjetan italiane. Kallëzimi i bërë për sterilizimin e bërë nga shoqëria civile. Ne në rolin e denoncuesit, kallëzuesit, nuk kemi marrë asnjë informacion se çfarë është bërë me denoncimet tona të shkruara e jo më me denoncimet tona publike. Zero informacion. Për ish-ministrin e drejtësisë, drejtësia e re, ai shumë e përfolur, nuk ka dhënë rezultatet e duhura për qytetarët shqiptar, apo edhe për opozitën, e cila priste që shumë denoncime të saj të merreshin në konsiderat nga SPAK. Në ndryshim nga krimet e rënda, ish-krimet e rënda, të cilat të paktën bandat kriminale, disa prej bandave kriminale i futën në burg, ky SPAK-u i sotëm i ka nxjerrë nga burgu. Bandën e bajrave sot një pjesë të tyre e ke jashtë. Ndërkohë ajo drejtësia e vjetër, për të cilën nuk kam asnjë lloj nostalgjie, por gjithsesi ajo funksiononte në një farë mase, kërkonte përmirësimet e veta, sot kemi arritur në një nivel akoma edhe më dramatik. Edhe në Shtetet e Bashkuara flitet për Shqipërinë. Kreu i Demokratëve në Senatin Amerikan, Chuck Schumer, i ka bërë thirrje Departamentit Amerikan të Shtetit të mbështesë marrëveshjen për reformën zgjedhore në Shqipëri, si edhe kërkesën e diasporës shqiptare për të drejtën për të votuar nga vendet ku jetojnë. Senatori e cilëson këtë marrëveshje si një hap të rëndësishëm përpara për Shqipërinë drejt shndrimit në një demokraci plotësisht të integruar në Bashkimin Evropian. Kreu i Demokratëve në Senatin Amerikan, Chuck Schumer, i ka bërë thirrje Departamentit të Shtetit të përpiqet me të gjitha mënyrat për të mbështetur marrëveshjen për reformën zgjedhore në Shqipëri, si dhe kërkesën e diasporës shqiptare për të drejtën për të votuar nga vendet ku jetojnë, njofton Zëri i Amerikës në një letër dërguar sekretarit amerikan të Shtetit Mike Pompeo. Senatori demokrat Chuck Schumer shkruan se si senatori më me eksperiencë nga New Yorku, ku ka një komunitet të madh shqiptaro-amerikan, dhe si përkrahas prej koshi demokracisë dhe vetëvendosjes në Shqipëri dhe Ballkan, ju shkruaj për të shprehur mbështetje për përpjekjet e fundit për të përmirësuar procesin zgjedhor në Shqipëri, një ndër demokracitë më të reja në Europë. Senatori Schumer e cilëson marrëveshjen që premton të përmirësojë transparencën në administrimin e zgjedhjeve, depolitizimin e numërimit të votave dhe më shumë zgjedhje pa ndërhyrje në procesin elektoral, një hap të rëndësishëm përpara për Shqipërinë drejt shndrimit në një demokraci plotësisht të integruar në Bashkimin Evropian. Schumer bën thirrje që Departamenti i Shtetit, në veçanti zyra për çështjet europiane dhe euroaziatike, të mbështesë publikisht reforma të mëtejshme, përfshirë të drejtën e diasporës për të votuar, që t'i ofrojnë më shumë ndikime dhe 1 milion shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit, përfshirë ata që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në përputhje me praktikën në mbi 150 vende në të gjithë botën, përfshirë thuajse të gjitha vendet europiane, shqiptaro-amerikanët duhet të kenë të drejtën të marrin pjesë në zgjedhje nga vendet ku jetojnë aktualisht, është shprehur ai, duke shtuar mëtej se shqiptaro-amerikanët pasurojnë shoqërinë amerikane, janë krenar për trashëgimin e tyre
dhe duhet të kenë të drejtën të shprehin opinionin në çështje që prekin atë dheun e tyre përmes pjesëmarrjes në procesin zgjedhor. Do të mbetemi të flasim për situatën në Shtetet e Bashkuara, por këtë herë duke u përqendruar tek fushata zgjedhore atje. Kujtojmë presidencialet e nëntorit që zhvillohen patjetër edhe në situatën e COVID-19. Do të kem komunikimin e përjavshëm me kolegët e Zërit Amerikës, do të jem drejt për drejt me Rudina Dervishin. Rudina, përshëndetje. Përshëndetje, Edvin. Rudina, pas shtubimit zhgënjyes në Tulsa të Oklahomës, presidenti Trump e vazhdon sot fushatën e tij në shtetin e Arizonës. Ku do të konsistojë vizita në këtë shtet dhe pse është ai i rëndësishëm në zgjedhjet presidenciale të nëntorit? Po, Edvin, presidenti shkon në Arizona sot për një seri të timesh, pak më të vogla se ato në Tulsa, që do të përqendrohen nga elementet kryesor të fushatës së tij për të zgjedhur, që është siguria kufitar. Presidenti do të vizitojë një pjesë të gardit kufitar me Meksikën në jumat Arizonës, pastaj do të shkojë në Phoenix për një fjalim përpara një grupi studentor në një kishë me një kapacitet 3000 vetësh. Të gjitha këto aktivitetet fushatës bëhen, siç e thatë ju, në një kohë kur Arizona ka parë një rritje të rasteve të koronavirusit kohët e fundit, ashtu si dhe shumë qytete të tjera amerikane që po rihapen. Dhe Phoenixi në fakt do është bashkëpunëtor e qyteteve në shtetin që u kërkon banorëve që të vënë maska në hapësira publike. Është një gjë kjo që do ta shohim nëse do zbatohet në tubimet ku do të jetë presidenti. Kryebashkiaka e Phoenixit shpreh shqetësim në fakt e presidentit atje. Pjesëmarrësit në këto aktivitete në Arizona do të nënshkruajnë një dokument të ngjashëm me atë që fushata e presidentit Trump u dha pjesëmarrësve të tubimit në Tulsa, duke pranuar rreziqet për shëndetin e tyre në këto tubime. Ky është udhëtimi i tretë, duhet të themi, i presidentit për këtë vit në këtë shtet. Ai ka bërë një tubim në Phoenix në shkurt dhe vizitoi pastaj një fabrikë për prodhimin e maskave atje në maj. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Arizona është një shtet shumë i rëndësishëm për nëntorin. Presidenti Trump duhet të kujtojë se fitoi Arizonën me 3.5% në vitin 2016, një përqindje shumë e vogël nga 10% që arriti Mitt Romney në këtë shtet në përballjen e tij me presidentin Obama në vitin 2012. Pra është një shtet që ka një tendencë ndryshe. Edhe zyrtarët demokratë besojnë se zhgënjimet në lidhje me politikat e imigracionit të presidentit Trump apo trajtimi nga pandemisë do të tregojnë se Joe Biden ka shans të mirë, ndoshta shansin më të mirë nga çdo demokrat tjetër përveç presidentit Bill Clinton që e fitoi këtë shtet në fakt në vitin 1996 dhe fushata e Biden, duhet themi, e sheh fushatën, e sheh këtë shtet të Arizonës, jo si vetëm një rrugë drejt fitores, por edhe si një konfirmim që popullsia latine dhe votuesit imigrant janë një bazë e fortë e Partisë Demokrate, kështu që do ta shohim këtë shtet të përmendet shpesh midis tani dhe nëntorit. Ndërkohë, Rudina, si janë pritur deklaratat e presidentit Trump se përdorimi i flet votimeve me post për zgjedhjet presidenciale të nëntorit do të rezultojë në zgjedhjet më të manipuluara në historinë e Shteteve të Bashkuara? Janë deklarata që kanë tronditur organizatat që përfaqësojnë zyrtarët zgjedhor në Shtetet Amerikane, si dhe ligjvënësit kryesor. Presidenti Trump i ka bërë pretendimet e tij nëse një seri mesazhesh në Twitter dje, duke pretenduar se përdorimi i fletvotimeve me post në disa shtete, disa të shtypura në vende të huaja, do të jenë skandali i kohëve tona, shkruajti presidenti mbrëm në Twitter. Por dy organizatat të cilat përfaqësojnë zyrtarët e shteteve për zgjedhjet nga të dyja partitë, republikane dhe demokrate, risollu në vëmendje një deklaratë përbashkët në muajin maj, ku siguron votuesi se gjitha shtetet kanë zbatuar në fakt një numër masash sigurie për të mbrojtur integritetin e votës. Edhe senatori Mark Warner, një senator demokrat që është nënkryetari i komisionit për zbulimin në Senat, i tha Zërit Amerikës se
këto ju kundërvon në fakt akuzave të presidentit për manipulimin e zgjedhjeve dhe tha se përdorimi i fletëve të votimit me posi bën zgjedhjet më pak të ekspozuara si pas ti ndaj ndërhyrjeve nga vendet huaja armiqësore si Rusia, sesa sisteme tradicionale të votimit elektronik. Duhet kujtojmë se senatori Mark Warner edhe ky komision ka nxjerrë një seri raportesh mbi ndërhyrjet ruse gjatë zgjedhjeve presidenciale të vitit 2016. Në fakt, kjo nuk është era e parë të vinë që presidenti Trump ka kritikuar përdorimin e fletë votimeve me pos, por kritika kësaj here u pasua edhe nga raundi i ri i paralemrimeve nga prokurori përgjithshëm William Barr, i cili tha në disa intervista se përdorimi i fletë votimeve me post absolutisht i hap rrugën sipas tij manipulimit. Në këtë moment tha ai një vendi huaj mund të shtyp 10 mijëra fletë votime të falsifikuara dhe do të ishte shumë e vështirë sipas tij që Shtetet e Bashkuara të zbulonin se cilat janë fletë votimet e duara dhe cilat janë të gabuara. Shumica e shteteve amerikane tashmë ofrojnë në fakt një formë të votimit nëpërmjet fletë votimeve me postë elektronike, të quhetura fletë votime në mungesë, por për shkak të pandemisë një numër i madh shteteve amerikane po veprojnë në fakt për t'i bërë ato më të disponueshëm edhe për t'i përdorur pra fletë votimet me postë në zgjedhjet e nëntorit, me gjithë shqetësimet e ngritura nga zyrtarët e Shtëpisë së Bardhë dhe prokurori i përgjithshëm, duhet të themi se shumica e zyrtarëve amerikanë të sigurisë dhe të inteligjencës thonë se shqetësimi më i madh është se si këto vende si Rusia apo Kina po veprojnë apo po veprojnë edhe po kryejnë operacione për të ndryshuar botkuptimin e votuesve amerikanë në zgjedhjet e nëntorit. Dina, të falenderoj për raportimin edhe për informacionet që përcolle. Faleminderit ju. Opozita e Bashkuar bën propozimin e tretë për mënyrën e përzgjedhjes së anëtarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të ri. Partia Demokratike kërkon që këta anëtarë të zgjidhen me anë të një komisioni parlamentar. Në këtë komision, opozita kërkon një përfaqësues me të drejtë vetoje, i cili do të zgjidhte 2 nga 5 anëtarët e komisionit rregullator dhe 2 nga 5 anëtarët e nënkomisionit ankimimeve. Pas 2 propozimeve të para për mënyrën e përzgjedhjes së anëtarëve të Komisionit të Ri Qendror të Zgjedhjeve, të cilat u refuzuan nga Partia Socialiste, Opozita e Bashkuar bën propozimin e tretë. Sipas këtij propozimi, përzgjedhja e anëtarëve të KQZ duhet të bëhet nga një komision parlamentar, ku opozita do të ketë një përfaqësues të vetin me të drejtë vetoje. Ky përfaqësues zgjedh 2 nga 5 anëtarët e Komisionit Rregullator dhe 2 nga 5 anëtarët e Komisionit të Apelimit e Sanksioneve. Shumica zgjedh 3 anëtarë për secilin nga 2 komisionet. Sa i përket përzgjedhjes së komisionerit, opozita propozon që Partia Socialiste të zgjedh 4 kandidat, ndërsa përfaqësuesi i opozitës politike përjashton 2 dhe kuvendi zgjedh 1 nga 2 të mbeturit. Mbetet për të parë tashmë nëse majoranca do ta pranojë këtë propozim të ri të opozitës apo do e refuzojë, ndërsa të mërkurën pritet të zhvillohet mbledhja e radhës e Këshillit Politik për Reformën Zgjedhore. Një mbledhje kjo e thirrur këtë të martë nga Damian Gjiknuri, me arsyetimin se palët nuk duhet të humbasin më kohë, duke qenë se 30 qershori po afron, dhe kjo përkon me mbarimin e afatit të Komisionit të Posaçëm Parlamentar për Reformën Zgjedhore. Gjiknuri ka kërkuar nga grupi negociator të sjellë propozime të shkruara paraprakisht për çdo çështje të mbetur pezull, me synim që ditën e nesërme, bashkë me zgjidhjen ligjore për mekanizmin e përzgjedhjes së anëtarëve të KQZ-s, të marrë miratimin e gjithë paketa amendimeve në kodin zgjedhor. Kjo sipas Gjiknurit do i lejonte më pas Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore të avancojë me procedurat e brendshme përpara skadimit të afatit. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla komentoi si një gjuhë agresive dhe jo institucionale qëndrimin e presidentit Meta për situatën politike në vend. Balla kujtoi se autoriteti më i lartë në vend është Parlamenti i Shqipërisë dhe detyrat e presidencës dhe kuvendit janë të përcaktuara qartë në kushtetutë.
Pas një takimi me strukturat e Partisë Socialiste në qarkun e Gjirokastrës, kreu i grupit socialist Auland Balla komentoi si jo institucional qëndrimin e presidentit Meta mbi situatën aktuale politike. Balla kujtoi se në një republikë parlamentare kompetencat dhe detyrat e kuvendit dhe presidencës janë të përcaktuara qartë në kushtetutë. Më vjen keq për një gjuhë agresive, as pak në dobi të dialogu ndërinstitucional, sigur se sugjeroi Komisioni i Venecias në marrëdhënie me Kuvendin e Shqipërisë. Më vjen keq që Presidenti i Republikës, i cili ka qenë kryetari i Kuvendit të Shqipërisë, nuk di të bëjë dallimin mes së drejtës së presidentit për të dekretuar ose refuzuar dekretimin e një ligji dhe të drejtën ekskluzive të Kuvendit të Shqipërisë, që nëse mendon që argumentat e sjellura nga dekreti i presidentit nuk qëndrojnë, dekretet e presidentit të rrëzohen. Në fundit ne jemi një republikë e pastër parlamentare, ku autoriteti më i lartë në vend është Parlamenti i Shqipërisë. Çdo vendimarrje e Kuvendit të Shqipërisë është e bazuar tërësisht kushtetut. Presidenti i Republikës duhet të ketë një qasje sa më shumë institucionale. Balla komentoi edhe deklaratat e Partisë Demokratike pas diskutimit të raportit mbi vendet e Ballkanit Perëndimor në Parlamentin Evropian. Sipas tij, Parlamenti Evropian mbetet favorizues për hapjen e bisedimeve dhe antarësimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në familjen evropiane. Më vjen keq që Partia Demokratike është fokusuar te deklaratat e një apo dy deputetëve të cilët vijnë nga dy grupime të ekstremit djathtë, të cilat nuk përfaqësojnë grupimet e rëndësishme politike në Parlamentin Evropian. Grimca apo nuanca as pak të rëndësishme të një apo dy apo tre deputetësh nuk mund të vendosin në hije qëndrimin e qartë të Parlamentit Evropian. Mbetet progresist për sa i përket pozicionit të qartë në favor jo vetëm të fillimit bisedimeve, por në raport me atë që është objektivi themelor të antarësimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor në familjen evropiane. Balla tha gjithashtu se me përfundimin e gjendjes së jashtëzakonshme shpreson që Gjirokastra të ketë një sezon me sa më shumë turistë dhe ftoi të gjithë që ta vizitojnë qytetin më të bukur se kurrë këtë vit. Ish kryetari i KED-s Ardian Dvorani thekson se largimi sipas tij i paligjshëm ka shkaktuar pezullim të aktivitetit të institucionit në shqyrtimin e kandidaturave për antar të gjykatës kushtetuese. Ai ka sulmuar Këshillin e Lartë gjyqësor për vonesa në zbardhjen e vendimit të shkarkimit të tij. Ardian Dvorani në letrën drejtuar zëvendës kryetares së Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Vitore Tusha bën të qartë se largimi i tij nga posti i drejtuesit ka shkaktuar pezullim të veprimtarisë së këtij institucioni. Dvorani thekson se kërkesa e presidentit të Republikës Ilir Meta më 10 prill, drejtuar Këshillit të Lartë gjyqësor që të konstatonte mbarimin e mandatit të tij si gjyqtar i Gjykatës së Lartë, ka shkaktuar pengimin e pezullimin e veprimtarisë së KED-s. Kjo lëvizje e presidentit të Republikës ka pasur si efekt ligjor të menjëhershëm pengimin, apezullimin e veprimtarisë së KED. Meqense sipas kushtetutës dhe ligjit ushtrimi i funksionit të kryetarit të KED është i lidhur me ushtrimin e funksionit të gjyqtarit të Gjykatës së Lartë, çdo veprim dhe procedurë zhvilluar prej meje në cilësinë e kryetarit të KED, aq më tepër në rrethanat kur do të shqyrtoheshin kandidaturat për vendet vakante, do të përbënte një arsye dhe motiv thelbësor që cilido kandidat të kundërshtonte në gjykat procedurën e ndjekur dhe vendimarrjen e KED për ndalimin eventual të kandidimit të tyre. Ardian Dvorani, duke konsideruar të paligjshëm vendimin për largimin nga funksioni i drejtuesit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, ka sulmuar KLG-n për mosbardhjen e vendimarrjes. E vetmja gjë e bërë publike është se KLG ka vendosur që gjyqtari Ardian Dvorani ka mbaruar detyrimin të ushtrojë detyrën e gjyqtarit të Gjykatës së Lartë. Kjo lloj vendimarrje, e cila në vlerësimin tim është haptazi e paligjshme, pavarësisht vlerësimeve që po bëj për mundësinë e ndjekjes së kundërshtimit sipas ligjit, sjell si efekt jo vetëm pengesën që të ushtrojë funksionet e gjyqtarit dhe zëvendës kryetarit të Gjykatës së Lartë, por njëkohësisht së paku edhe mosqenien time në funksionin e kryetarit të KED. Në fakt, sipas ligjit, efektet të plota formale të këtij vendimi të KLG-s vijnë vetëm me njoftimin që duhet të më bëhet për vendimin e arsyetuar të KLG, për të mos e shtuar më tej antikushtetueshmërinë ekzistuese të procedurës së ndjekur deri më tani dhe të vendimarrjes. Ky vendim i KLG-s duhet të jetë i arsyetuar, sepse ndryshon në thelb statusin e një gjyqtari, duke më ndaluar të vijoj ushtrimin e detyrës së gjyqtarit të Gjykatës së Lartë.
Ish drejtuesi KED-s thekson se përtej pengesës së shkaktuar veprimtarisë së këtij institucioni, që nga fillimi i muajit prill, nga nisma antikushtetuese e presidentit për të vënë në lëvizje KLG-n, vonesa dhe zvarritje për kuptim nga ana e KLG-s nuk duhet të vijojë të sjellë vonesa të mëtejshme, ndërkohë që prej shumë javësh relatimet lidhur me kandidaturat për 2 vendet vakante në gjykatën kushtetuese janë në pritje për shqyrtim. Me 15 vota pro, 2 kundër dhe 1 vot abstenim, Komisioni i Ekonomisë dhe Financave ka miratuar kandidaturën e Arben Shehut, i propozuar nga presidenti Ilir Meta për postin e kryetarit të kontrollit të lartë të shtetit. Të vetmit që votuan kundër ishin Ylli Shehu, deputet i opozitës parlamentare nga listat e Lëvizjes Socialiste për Integrim, dhe Xhevid Bushaj nga Partia Socialiste. Presidenti Meta e propozoi Arben Shehun më 4 qershor, duke e prezantuar si një person i cili plotson të gjitha kushtet për të kandiduar në KLSH dhe si një nga njohësit më të mirë të drejtësisë penale me një eksperiencë mbi 16 vjeçare në jetën akademike. Pritet që kandidatura e Shehut t'i kaloj për votim seancës parlamentare të sejntes. Më parë kuvendi ka rrëzuar 3 propozimet e Ilir Metës për kreun e KLSH-s, Petraq Milon, Vitore Tushën dhe Bakri Shaqirin. Ndërkohë në krye të institucionit me mandat të mbaruar qëndron ende Bujar Leskaj, derisa të zgjidhet pasardhësi i tij në krye të KLSH-s. Nëse 300 persona grupohen dhe bëjnë kërkesë për të njohur si pakicë kombëtare, mund ta marrin këtë status pasi kërkesa e tyre të shqyrtohet nga një komision ad hoc që ngrihet me urdhër të kryeministrit. Kundër projektit të qeverisë ka dalë Instituti i Historisë dhe Avokati i Popullit, që e cilësojnë atë antikombëtar. Në Shqipëri një grupim për 300 personash që pretendojnë se i përkasin një pakicë kombëtare mund të drejtohen një komisionit të ngritur në Ministrinë e Brendshme për njohjen formale të tyre. Ky është propozimi që Ministria e Brendshme i ka bërë qeverisë nëpërmjet një projekt vendimi, i cili thekson se bazuar në ligjin e 2017-s për pakicat kombëtare, duhet të ngrihet një komision ad hoc prej 13 antarësh për të vlerësuar kërkesat e reja për të njohur si pakica kombëtare. Sipas projekt vendimit, ky komision ngrihet me urdhër të kryeministrit dhe drejtohet nga zëvendësministri i Brendshëm dhe mes të tjerëve dhe 3 akademik, të cilët do të vlerësojnë kërkesat për njohje si pakicë e re kombëtare. Kundërshtime për këtë akt ka pasur nga Instituti i Historisë pranë Akademisë së Studimeve Albanologjike. Sipas specialistëve të fushës, ngritja e këtij komisioni është e panevojshme dhe e dëmshme për interesat kombëtare, për të diskutuar rreth ekzistencës së pakicave të reja kombëtare në vend. Po ashtu dhe Avokati i Popullit ka kontestuar numrin prej 300 personash, të cilët duhet të paraqesin kërkesën për të marrë statusin e pakicës kombëtare. Sot në Shqipëri, ligji 2017-s për mbrojtjen e pakicave kombëtare ka njohur 9 pakica kombëtare, dhe ato janë pakicat greke, maqedonase, bosnjake, romune, rome, egjiptiane, malazeze, serbe dhe bullgare. Partia Demokratike në planin e saj ekonomik prezanton mbështetje të fermerëve përmes subvencionit në bazë të prodhimit. Kryedemokrati Basha ishte në fshatin Zallbastar të Tiranës, ku dëgjoi nga afër shqetësimet për mos mbështetjen me masa lehtësuese nga qeveria dhe mungesën në infrastrukturë. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha është ndalur në Zallbastar të Tiranës, ku ka takuar një fermer dhe u njoh me ankesat, problemet dhe vështirësitë e tij dhe të familjes në përditshmëri. Sipas fermerit, të vetpunësohesh në tokën tënde është një sfidë e vërtetë. Kjo për shkak se duhet ja dalësh i vetëm, pa ndihmën e shtetit, që sipas tij i ka harruar. Deri tani më ka shku 1 milion lekë, vetëm damotja, si shpenzim. Nuk dihet tash. Si shko, shiti nuk e kam të garantuar. Damotës, tregut. Bafaki e vjetë kam shit me 200 lekë. 200 lekë shitit i cigare duan. Taksa është shumë e shtrenjtë atje ke tregu. U dal me humbje me çfarë fitimi. Se të kishim dalë me fitimi ishim bë mirën e marr. Për gjithë aktivitet që zhvillon ti dhe familja jote, keni marrë ndonjëherë mbështetje? Jo, absolutisht. As për këtë, as për blegtorinë, subvencione. As për blegtorinë? Jo, fare. As i lën ndihmën nga shteti. Si çfarë moshe kam hyrë për 48 vjeç, jam komisjon 60. Është lodhje jashtëmose. Mbi të jesërën për çap në Bukës, stroç. Lideri demokrat thekson se parata e qytetarëve me planin qeverisës të PD do të rikthehen tek shqiptarët dhe nuk do të shkojnë tek oligarkët. Basha thot se qeveria e nesërme ka një plan që fermieri dhe blegtori shqiptar të jenë prioritet, pasi që në vitin e parë buxhetor do të akordohet një fond prej 50 milion eurosh për përmirësimin e infrastrukturës bujqësore. Pra kjo është Shqipëria reale, këto janë hallet reale të njerëzve. Dhe jo projeksionet me 3D apo filmat me regji qendrore.
Dhe e vërteta e dhimbshme që tregon Petriti është që gjithë femrat shqiptare janë të braktisur nga kjo qeveri. Nuk kanë marrë dhe nuk marrin asnjë lloj përkraje. Janë lënë totalisht në harres. Jo vetëm s'kan marrë asnjë qindark, po asnjë qindark. Gjatë periudhës Covidit, gjysma e popullsisë është përjashtuar në blok, a thua se s'janë qytetarë të vendi, a thua se nuk paguajnë taksa, nuk paguajnë TVSH, nuk ja masin kokën me pe për çdo gjë që bëjnë, por më e tmerrshme është që kjo nuk është një përjashtim, është e vërteta e 7 viteve të kësaj qeverisje. Braktisje totale, harres totale. Basha tha se ndaj sektorit të bujqësisë duhet vëmendje dhe jo lëmosh, aq më pak propagandë dhe mashtrime për fermerët. Sipas tij, ky sektor ka nevojë për vëmendje të plotë dhe ndihmë konkrete financiare. Shefi i ekzekutivit ishte në Thuman, ku ka vizituar një ndër fermat e zonës, puna në cilën vijon pavarësisht pasojave që tërmeti 26 nëntorit ka shkaktuar në këtë zonë. Gjatë paradites, kryeministri Rama ka qenë edhe në Fushkruj, ku ka parë nga afër punën për ndërtimin e lagjes së re, sipas projektit të një studioje holandeze. Kryeministri Edi Rama ka vizituar një fermë në Thuman, një ndër zonat më të prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Pavarësisht pasojave të shkaktuara nga goditja seizmike, puna ka vijuar dhe i gjithë produkti në fermë është i parashitur në Itali. Kreu i qeverisë pohoi se edhe mentaliteti në raport me punën në bujqësi tashmë po ndryshon. Përshtypja ime është që bazuar në shifra në fakte që po avancon shumë mentaliteti. Pra po thyet ajo barierat mërshme që se cili ke nga stravet, edhe po e kuptojnë që nuk mund të kemi punon tokën e grekut e italianët dhe gjithë botës dhe ne tokat tonës gjurnati shudentishtë. Rama ka qenë më herët në Fushkruj, ku ka inspektuar punimet në lagjen e re, pjesë e programit të rindërtimit. Është rilindja pas shkatrimit. Do t'jetë e pamundur mbas kësaj që të vazhdoj historia si që ka qenë më parë. Janë realisht zona që krijojnë kthesa historike nga mirëpamja urbanistike dhe që japin këtyre hapësirat goditura mundësinë që të ripërtrihen dhe të kalojnë në një stad tjetër. Shefi i ekzekutivit ka parë nga afër edhe punën për ndërtimin e shkollës 9-vjeçare dhe kopshtit Ajda Roxha në Larushk të Fushkrujës, një prej 12 kantiereve të rindërtimit të infrastrukturës arsimore, që pas tërmetit të 26 nëntorit u dëmtua seriozisht. Shoqatat e transportit publik janë të ndara sa i përket të zbatimit të vendimit për rifillimin e punës. Punonjësit e transportit qytetas në Tiranë paralajmërojnë sërish protestë, ndërsa transporti ndërqytetas nesër fillon punën. Nga 24 qershori nis lëvizja e mjeteve të transportit në linjat ndërqytetase në të gjithë vendin. Ndërkohë që shoqatat e transportit kishin paralajmëruar protestë për të kërkuar rinisjen e punës, pas rreth 4 muajsh të mbyllur, erdhi vendimi se transporti publik mund të rifillojë me protokoll strikt masash. Pasi u njohën me vendimin, drejtuesit e linjave ndërqytetase u shprehen se ishin dakord për rinisjen e punës, por duke plotësuar disa kërkesa. Rreth 100 drejtues autobusësh kanë deklaruar se prisnin prej 4 muajsh rifillimin e punës, e se janë të gatshëm të zbatojnë të gjitha rregullat e vendosura nga Ministria e Shëndetësisë. Ata kërkojnë nga qeveria ndërhyrje urgjente për sa i përket luftës kundër informalitetit. Ne jemi të gatshëm të zbatojmë të gjitha kushtet që ka Ministri Manasiliu. Ne do mbajmë të njëjtin çmim siç ka thënë Ministria e Transportit. 4 muaj jemi pa punë dhe kemi marrë vetëm pagën 400.000 lekë. Dhe nga ato 400.000 lekë kemi paguar sigurinë shoqërore 72.500 në muaj, i bie që 290.000 lekë ne kemi paguar sigurinë. Për sa i përket gangrenës që kemi në ndër vite, informalitetit që ky shtet bën qorin dhe bën shurdhin, ka ardhur dita për mendimin tonë dhe momenti që t'i vëmë pikat me i. Shoferët e transportit ndërqytetas në Vlorë shprehen se puna do të nisë pa arritur çmimin e biletës, por kërkuan rimbursim të karburantit për automjetet. Nëse është një autobus 30 vëndsh, i bie 21 veta të marrë. Mirë kjo, po tjetra është subvencionimi i naftës. Ky 30% ku do i gjen këta që të si shkruan qeveria këto, nga ne duam këto tonat. Nafta është e para një. Se unë s'mund ikëm me 600 lekë litri naftës, Tiranë. Të bëj rrugën e Tiranës, të çojë njerëz dhe të vi bosh. Interesi është zero.
Duam të na e njohin rimbulsimin e naftës 100%, se 43% na i rimbulsojnë. Jo, çmimi nuk lëviz. Ne problem kryesor kemi informalitetin, që kemi pasur gjithmonë, nuk luftohet. Edhe drejtuesit e linjave ndërqytetase në Gjirokastër do të nisin punën të mërkurën, duke kërkuar që shteti të luftojë informalitetin. Shoqata e transportit për gjithë Shqipërinë ndërqytetëse ka rënë dakord me kritere, me 4-5 pika që na ka kërkuar Ministria e Transportit, ne kemi mbështetur dhe jemi të gatshëm të fillojmë punë. Neve tarifën e biletës kemi bërë marrëveshje, nuk e rresin. Do respektojmë atë që kanë nxjerrë Ministria e Transportit. 70% do tani do ta shikojnë kur dalëm në punë. Duke qenë se ministria njoftoi për heqjen e kufizimit të transportit publik, i cili do të vijojë ndër qytetas dhe brenda qytetit, por me disa masa dhe protokolle të veçanta, dhjetra punonjës dhe përfaqësues të shoqatave të transportit publik, të cilët kishin dalë për të protestuar, kanë reaguar pozitiv në lidhje me këtë njoftim, duke thënë se ditën e nesërme do të vazhdojnë punën normalisht duke respektuar protokollin e sigurisë. Gjithsej në qarkun e Korçës ka rreth 150 mjete të transportit ndër qytetas. Kemi rënë dakord me protokollin që ka celu Ministria e Transportit, Ministrinë e Shëndetësisë, me 70%. Nesër fillon puna rregullisht nga qarku i Korçës drejtim Tiranë, gjithë linjave që janë sot aktualisht. Po me çmim biletës siç ka që janë në çmim biletës, gjitha linjat që është 6.000 lekë siç është linja që është përcaktuar me Ministrinë e Transportit Korçë-Tiranë. Prej më shumë se 3 muajsh edhe në Shkodër, transporti publik është i mbyllur si mas parandaluese ndaj COVID-19. Nga dita e nesërme do të vijojnë normalisht lëvizjet nga Shkodra drejt Tiranës, ndërkohë i bëjnë thirrje policisë që të luftojnë edhe informalitetin. Ditën e mërkurë, linjat tona ndërqytetëse të gjitha do të fillojmë punën në orën 6 të mëngjesit. Linjat tjera, përsa për këtë probleme me fjalë, ka një formalitet të jashtëzakonshëm, dihet botnisht që na kena kërkuar në të instancët e shtetit për dytën herë. Ndërkaq transporti publik në Tiranë refuzon të zbatojë vendimin. Ne kërkojmë që të ulet akciza e naftës, që ne të pasën të mbijetojmë, ne po kërkojmë që të fitojmë, nuk kërkojmë mbledh nga shteti. Po kërkojmë të ulet të veçora që ne të mbijetojmë në treg, ne të shërbejmë qytetarë, ne të ndalim punë. Me shumë siguri nesër do të ketë një proces. Në një deklaratë shpërndar për shtyp, Unioni i Operatorëve të Transportit Publik bën të ditur se nuk mundet të rifillojë shërbimin, përsa kohë nuk është plotësuar asnjë nga pikat e kërkuara. Sipas deklaratës, përsa kohë është në fuqi urdhri i datës 5 qershor i Ministres së Energjisë dhe Infrastrukturës, operatorët e transportit publik nuk e kanë të mundur të përballojnë kostot e respektimit të këtij protokolli, si financiare ashtu edhe ligjore. Tashmë golemi në Kavaj do të ketë një qendër të re me më shumë hapësira publike dhe mjedise shplodhëse. Gjatë inspektimit të punimeve për projektin transformues, kryebashkiaku i Kavajës Redian Krali u shpreh se ky investim do t'ju shërbej banorëve, por edhe turistëve gjatë verës. Njësia administrative e golemit në Kavaj së shpejti do të ketë qendrën e saj të re. Bashkia e Kavajës ka nisur projektin për rehabilitimin dhe transformimin e plot me anë të një investimi prej 1.1 milion dollarësh. Kryebashkiaku Redian Krali u shpreh se ky investim dhe rehabilitimi i qendrës së golemit me më shumë hapësira publike, ambiente shplodhëse dhe argëtuese, do t'ju shërbej banorëve por edhe turistëve. Është një rehabilitim i qendrës golemit komplet, ku do ketë më shumë hapësira publike, kënde lojnash, do ketë stola, do ketë shumë dëshmëri. Dhe së shpejti Bashkia e Kavajës do vazhdojë edhe konviktin e ri, ku sot është shemur komplet. Gjithashtu punë ditësh do inaugurojmë dhe shkollën e re të golemit. Projekti për rehabilitimin e qendrës së golemit përfshin asfaltimin e rrugës kryesore, të pajisur me trotuare dhe ndriçim në të dy anët, një rrethrotullim shëtitore dhe lulishte. Një javë pas ndarjes nga jeta në moshën 71 vjeçare të Mojkom Zdeqos, i biri Epi Damni rrëfen pengjet dhe bisedat e fundit me të, duke ndarë me publikun dhe ngjarje të rënda. Djali i Mojkom Zdeqos vjen në një rrëfim të rrallë për të atin, duke treguar edhe pengun e madh pas ndarjes nga jeta një javë më parë. Në një intervistë për News 24, ai flet për marrëdhënien e prerë nga vdekja. Normal unë isha shumë larg. Te kam pishman. Nuk kam shumë pishmane me babin. Pishman më i madh është që vdiq pa mua. Nuk isha në spital me të. Megjithatë, ai tregon se deri në ditët e fundit të jetës, Mojkom Zdeqo ndiqte me shqetësim ato që ndodhnin në Shqipëri.
Debati fundi që pata me babin, jo debati, por çështja fundi që e shqetësoi aq shumë, ishte për Bylisin. Dhe ishte shumë i smur në atë moment. Ndërsa zbulon ngjarje të rënda të lidhura me Kosovën, për të birin, Mojko Mzeqo kalon pas një trashëgimi të pasur. Babi ishte rrahur si opozitar, ishte arrestuar për shkak malëzi për shkak mbështetjes luftës Kosovës. Nuk paguten ajerë në restorante babi. S'kishin as interes, babi nuk kishte as një pushtet. Babi as njerëz ka pas pushtet. Po gjithmonë ka pas pushtetin moral. Dhe interesin e popullit. Jo të elitës, jo të sistemit, po të popullit, gjithmonë. Kjo është e vërteta. Mojko Mzeqo, figurë erudite, autori më se 70 librave u përcoll për në banesën e fundit të shtunën, ndërsa pritej që i biri të vinte nga Amerika. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Por për të u informuar në çdo moment të ditës, ju mund të klikoni në faqen e internetit balkanweb.com duke shfletuar aty online edhe informacionet të fundit të gazetës shqiptare ose duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live streamit. Ndajemi këtu së bashku, natën e mirë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programeve tona.